Jag gör det tills personen lyfts på. Bra. Oferta ka qenë mbetet që ata ndryshon vetëm një gjë, iqet ku pola ministri dhe bëjmë të barabartë dy akademit, të manë kuptimin, sepse ligjë yn është aqë kujdeshëm sa që juve zë shkonde në mënd, kur flet për institutet, thot mardhënje instituteve me akademin është mban mardhënje me kryesin dhe kryetarë. Nuk thot as varet, as ngule, po mban mardhënje. Dhe vetëm raporton dhe i qartë që në çdo institucion raportohet se si është agju buxhet. Kaq. Pra nuk termi varësi është vetëm në mendjet e smura të disave, por nuk ekziston në asnjë akt të Akademisë Shkencave i shkruar pa lindur ky merakull se po pushtohet asa. Pa, por njerë jetë ekson dhe mirë mbrëm, orë në fundit dhe të fjalë për Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, jo të Beograd. Që që pëse shqetsojni. Dhe, jo, vërtet, pëse shqetsojshi, se një shqetsim tjetër po fuqizohet Akademia. Që të të Po fuqizohet kërkimi shkencor. Duhet ta duar trofis, një të shqetsoj. Kur nuk Kur u atrofizua akademia për shkak politikës të tërë bëni si të shqetsuar. Sa gjallërohet akademia, po na fuqizohet shumë. Kush është alli i fuqizimit akademisë të shkencave dhe kë shqetson, sidomos shkenca albanologjike, të cilat e kanë marrë dhe drejtimin e punës për 5 vjet. Janë tre projektet e mëdhaja. Dhe me të drejt, është eksuar dhe na të tjerë, që pikërisht tërë puna kërkimore duhet jenë në funksion të këtyre tre. Dhe jo të alakaten, thjesht për doktoratura. Dallimi në koncept toni është që doktoratura nuk bëhen thjesht për të rritur pagën e dikujt për punuar lartëtorisht. Doktoratura më së pari dhe kryesisht bëhen për është hapi parë i kërkusit shkencor. Për të nisur pasaj rrugën e mundimshme të kërkimit, sepse dihet që kërkusit shkencor në tërësi nuk vlerësohen sa këngëtarët, jo, asa futbolistët, por në njerë tashmë asa shërbimet komunale. Zotë Gjenushe. Luela. Shka, se po së qarova dhe ty, bjeti kem së qarru të gjithë. Luela. A tituj, tani ka një gjë, ligjëri për shkencë njerë, spari, lejon rifut karjerën dhe brënda institutet kërkimore pa qënë të kushtëzuar nga institucionet arsimore. Shdo me dhe. Do ketë dhe tituj shkencor dhe grada shkencore, si që fillon kërkus shkencor, drejtus shkencor, pra që janë të barazëleshën në status ekonomik dhe shkencor me profesorin asociuar me ra. Pra nuk është e domosdoshme që pa tjetër t'jesh dhe mësim dhënës. Pasaj po ke dhe mundësin vullnete apo dëshirë gjitha dhe për mësim dhënje, nuk ndalon kush dhe sigurisht ata do të favorizuar për titull dhe tituj profesor apo profesori asociuar me ra. Pra do të dy sisteme, sepse ju këtë s'po kupton. Shqipëria nuk ka sistem të kërkimit shkencor sot. Ka vetëm dy institutet të mbijetuar, janë njëri pra në Universitetit Politeknik, tjetëri jashtë Universitetit të Tiranës, asa. Pra dhe ato nuk kanë të njëjtën zgjidhje, dhe pasaj gjithë të tjerat janë pëthuaj se të atrofizuar, sigurisht për munges financimi, për munges koordinimi, për munges pikrisht të një qëndre që të ngrej zërin e mërtyrë, që të hapi vizionin për këtë kërkim.
siç ndodhi me tre projektet e mëdhaja, siç po luftojnë tani të ngrenë qendrën e nanos, qendrën e bios teknologjisë dhe gjitha këto qendra nuk janë futje në çati, po janë, domethënë, që t'i japësh mundësinë, për shembull, po të pyesni drejtuesin e nanoteknologjisë se çat diktati i vjen në kryesia, thotë që i vetmi diktatës që u çaj kokën në kërkesa. Për mbështetje financiare dhe për mbështetje pikisht për të çarë dhe burokracinë shpeshherë, sepse për të ngritur një qendër patjetër duhet një investim shumë. Mirë, shkëputemi nga konferenca e Akademisë së Shkencave.